Nessa jornada, ainda bem que adiciona o IPES, campeonato contra a Ebebola, que seria a oportunidade para a minha organizada de Ipomédic, né, para ser bem institucionado em Anicis Sarsini, até para cá, para tal, se vocês conversem ao contar, deram no passismo aos tetas, no prometo títulos, terá uma conchita europeia em vida. Aș putea să ne dăm o sete statie pe SOS, se pus să ia în fundație noastră și ceva în apropo și prin, de agenția contabilă a RINS. Mă dăm o bezgență, de a vă școa campionatul contabil de debate, de la Timo, Bukinis, de compania UAM. Falindel în conștiință finalist, de falindel din scoadrele ce ne-a vă școa în tachine la sotă în debate, școala Alex Sotemi, de școala Alex Buda, președinte Gimba, bine, pare să fie un debat, nu pot prezenta Iorin, în ziua de progresime, pur să-i părchet de debat. Debatit nu nivel grupe, de debatit nu nivel lideri. Liderul de disuadă është Cristiana, nga Cristina Fan, nga Aristoteli, dhe Camila, nga Alex Buda. Bine, Iorin është, ke që shimi këtu, kemi një uri në grasë, të gjitha, në bërë në një një. Jogerta Beka, e profesor së shëshërës civile, ka qënë pjesë e disa organizatëve në kontarë. Nga në tjetër kemi Johanna Borfin, e cila është pjesë e titullit Tirana për Qytetit Europian i Kulturës, dhe Djela Cecin, e cila poshtu ka qënë pjesë e shumë organizatëve në kontarë, si kurse është një nga dojtë në që ndjenë të një Johanna Borfin. Një, kjo është shumë jetë në përgjërsime, në bazuar për nëshënë në kriterë dhe përgjërsime, që e një, edhe në këni studiua, edhe këni përgjëtitur edhe paketat kërkimore, si kurse janë, objektivitet edhe përështimi argumentave, gjua dhe komunikimi dhe besimi, dhe në ndjerë gjua e trupit humori, me atë e nëcishën, shpesë që të shumë në të bërbaso, dhe kultura e debatit dhe pa dëshimë respektimi formatit. Do të bërë një edhe në shodit përse e përket temës së pak, temës që i përket paketave përgjimurat të cilat ju i keni nësuar, i keni studuar, por në bitë gjitha duhet i keni përvecuar për të silë nga pikpanja juaj personale dhe jo nga jo qëfar keni lexuar duke nga bërë një leksion si se kurse keni një gjurë zërmanisht në për debatë dhe tjera, që që uroj që në të debatë mos të shohë një gjithë atilë, por të silëni vetë vetë. Do të fëtërën një skuadrën e shkollës Aristotelit për përzidur tema dhe në debatën e dy do të përzidur shkolla Alex Buda përse përket tema dhe spontane. Do të vi Kristina dhe. Alë më falë. Këtu? Po. Ok. Eksponimet për një kapshët janë të domozdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësis. Pra, eksponimet për një kapshët janë të domozdoshme për avancimin e shkencës dhe mjekësis është tema e debatit në grupë. Do të rëftoni nga antarëtës kuadës Alex Gunës për përzjeni përse përket që në kamët që do të nëmanjë të debatit për në që se do t'jeni kumbë apo po. Plot histori e tradita, rjetësimi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam one.
jeto, lundro dhe komuniko pa limit me planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam one. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Thank you.
Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. Uan, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra e kamerave të mbarë, për ne shumë një disiplinë të bërë në mundë, do të marrë të kërë në skola që në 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 po, që në stare në skola, e shumë e rada sot e kërështarë të tëza, sepse të nuk janë bebejnë, jemi në një debat, duhet dhe gjemë debat konstruktiv, duhet dhe gjemë argumentat vlepshme, që të bëjë për vete, jo vetëm pjesën tjetër të grupit, apo kushtë në vjekë si publik, për dhe në linë e cilat dhe bëjë versinë në fund të ditës. Do të fillojmë me skuadra Alex Bura dhe pastaj skuadra e Aristotelit. Do të keni kohë maksimalisht një minutë në dyre, se cilë për një është, dhe sa përfundojmë të tema të artë me në vijet në tyre në fjallën në tyre në mjetë. Fillojmë. National Institute of Health ka ndërguar se studimet më të mëdha mësuar që janë bërë gjatë shekullit të fundit janë bërë në sajtë të testimeve të kafshëve. Kjo ndodh sepse kafshët kanë një përafërsi me njerëzit me 98% dhe kjo përafërsi e bën të mundur që kafshët të studiojnë për sëmundje që preken edhe nga njerëzit edhe nga kafshët, siç janë diabeti, kanceri apo HIV. Kafshët janë një metodë shumë e mirë për të studuar sepse ato kanë një gjatësi të shkurtër, që do të thotë se mund të studiojmë se si ndikon rroga apo ilaçe që po japin gjatë gjithë jetës së tyre dhe si kalon nga brezi në brez. Atëherë, është edhe grupuar me liqina fëdaja, food and drug administration, që çdo testim të bëhet së pari te kafshët, sepse kjo është mënyra më e sigurt. Sigurisht që ka edhe mënyra tjetra, siç janë in vitro apo in silico, por këto mënyra janë teknologjike dhe nuk krijojnë të përafrohen kurrë me biologjinë e vërtetë e një njeriu. Ndërsa metodat e tjera me testimin e njerëzve apo janë jo humane dhe shumë të rrezikshme. Dikur njerëzit e studionin trupin e njeriu, duke vrarë njerëzit e tjerë në kohë të antiklitetit, duke operuar komo dhe duke u farë anatomikë, kështu që mendoj se është një opsion shumë i mirë. Përshëndetje, quhem Lorna Lufi dhe grupi jam do të përfaqësoj gjimnazin Aristotelin. Së pari do ta nis temën duke thënë se kjo është do ta nis debatin duke thënë se kjo është një temë jashtë subjektive dhe shumë delikate. Nëse metodat njerëzore vjen kundërshtim me parimet humanitare, në lidhje drejta të kundërshtojnë. Teoria darwiniste, e cila tregon se njeriu është qenie më superiore dhe dominante e njerëzimit, nuk janë plotësisht e vërteta dhe këtë mund ta vërtetojë teologjia dhe filozofia. Nuk mund të kryen eksperimente mbi gjallësa të gjalla, duke u shërë në pjetkun e avancimit të mjekësisë. Sigurisht ekzistojnë zgjedhje alternative dhe do vazhdojnë të ekzistojnë për një kohë të gjatë. Ju mund të thoni që këto zgjedhje alternative shoqërohen me kostë të larta, por mendoj që këto kostë janë dërësisht të justifikueshme nëse bëhet fjalë për një jetë, qoftë ajo njerëzore apo jo. Faleminderit. Si e një më nga një dëmëte. Ok, kjo është një temë shumë e përfurë në ditët e sotme. Eksperimentet për kashët në ditët e sotë janë të shpeshta. Fatëria të valurë të doktorëve është arritur të identifikohen shumë së mundja në atë të eksperimenteve. Kashët kashët janë të njëta me një rrë, për shumë mund majmë shumë në eksperimentin me shimpazit. Ato ka njëllet e tempin,
gjatë qindarve në të njëjtë njerëzor. Në atë të eksperimente është marrë të gjithë sëmundje dhe të gjithë ilaqe. Ako e shtetit e bashkuat Amerika, e me realizohet këllë eksperimente që të të një të të korë në shumë sëmundje të tjera. Zhvilluar zhvillimin për të sjellë zhvillim në mjekësi. Kjo ndodh për shkak të zhvillimit teknologjik. Zhvillimi teknologjik ka sjellë krijimin e disa makineve, të cilat kanë organe, të cilat kanë simulimin elektronike, kanë të njëjtat mjekësi si organet e gjeneralizave të gjallë. Gjithashtu faktikisht zhvillimi teknologjik është vlerë në laboratore kërkimore shkencore. Kërkuesit mund të përfshihen në përcit të organizmave, fakt ilustrimeve 3D, njësoj si kur të kenë një gjallëse për ballë të të merë dhe esemet e tyre. Ata rrëmë në rrëmë në qënkaj, perspektive në dinit tërë, por unë ndoj që eksperimentet e kashra janë akoma shumë të rëndësishme dhe sot, për shembull kemi edhe rastin e doktor Çankana, i cili po kryen eksperimente shkencore mbi qenë, kam dalë rezultatin që kanceri i qenës shumë i përafërt me kancerin e njerëzve, dhe madje zhvillohet edhe në të njëjtën mënyrë, edhe duke bërë eksperimente të ndryshme mbi qenë, dhe mund të gjejmë një kur e cila mund të shërojë edhe kancerin tek njerëzit, ose mund të gjejmë ilaçe të cilat janë shumë rezultative, ose ndryshe kemi edhe për shembull për vaksinat që përdorim sot, ne dimë që kemi pasur gjatë shekujve shumë sëmundje të hekurse, të cilat kanë vrarë miliona njerëz, edhe sot ne jemi të mbrojtur ndaj tyre faktyre eksperimenteve të cilat janë kryer mbi kavjet, duke dalë rezultative gjë që thotë që më pas ne mund të përdorim. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje, unë shumë Darja Luzi dhe duke dëgjuar me vëmendje paraforsin dhe duke respektuar opinionin e tij, unë dua të bëj pikën time. Atëherë, eksperimentet me kafshët shpeshherë kanë dalë jo efektiv. Sepse kafshët nuk janë të njëjta me njeriu, duke përmendur shumë sëmundje si skizofrenia, Parkinsoni, shumë lloje kanceri dhe kam gjetur edhe informacion rreth Parkinsonit dhe kam parë me fakt që në vitin 2007 kanë dalë ilaçe për trajnimin e Parkinsonit dhe kanë dalë në laborator për kafshë, kanë qenë sukses, kurse për njerëz ka qenë një dështim fatal. Faleminderit. Përshëndetje, jam Zësidora Gjoka, atë më respektoj me dimën para forësit, mirë bon dalë me dimë dryshe nga jo, më ndës eksperimentet në kafshët janë të dëmëtoshme për avancime shkitës të mjekësis, pas një jo sot me apo patë drejt, dhe të tronë planetin dhe si vëdhe për dore sus dhe ti naturore, të zga si dimën dhe kafshët, do të jekë atëra argumente nga në të shemove, të cilë të rëndëshmoni në rëndësin e këtë eksperimentëve, të pari atë në të për gjithë të kishë dera, në mërë që të ujë të sasjen do të së medisit, në ujë të sasjen do të sport në 60%, për pas kemi shemë në bretkosa me lukur të dedukshme, të të cilë të shenë qartë organet, të shenë qartë në nërës të shprapë të kanë tëri, vejt, zemë të tyre të gjakot, e gjithë nuk kemi rastin e mime ku mund të zhvëhen të tyra kërcore në trupin e tyre, dhe sërje dhe ku të transkartojnë më pas të trupin e rritë. Pra ndaj unë argumentoj që eksperimentet me kafshë të dëmëtoshme për parimin e shkencës dhe mjekësisë në ditët e sotme. Faleminderit. Atëherë, përshëndetje Julia, po shumë këtu për të treguar respekt me gjithë asociatë, në tregoni punën e palëmë dhe falenderoj për mundësi që na keni dhënë si në edhe shkollave të tjera. Unë që Patrik Zhenë, rinda gjinozë e estotiri, si që dhe në kuptua, dhe më mundohë që të atërgoj e argumenti tim pa përdojë shumë epitete për të dhëmë gjasme, dhe më thëmë në temë shumë të bërshme e fjallohë dhe në shtë të përna se në marë të bazë. Të përna e përsonohë në është që eksperimentin me kashë nuk e për të rëpishme, pasi e do të vini 2022, ku teknologjia dhe shkenca janë mëse të shenarë, nëse shekën për përpare në nëzën të në topi e rrëtë sezonarë nëse në nëzën të testa, sot ka dhe për në vizit shumë dhe të tërë në andë. Shma që balisit janë të tërë të në shumë të tërë në shumë të tërë në shumë të tërë në shumë të tërë në tërë në kafsh. Të për dhe rëkër në nëzën se ka marë në jetë në tërë. Pas e dhe shumë të në shumë të për marë, se se ka në për në tërë në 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 Respektoj dhe besimin që kemi dhe mendimin gjithashtu. Eksperimentet me kafshët u merren kurrë, pasi studuesin që merren me kafshët i kuen eksperimentet e tyre me shumë kujdes në mënyrë që kafshët të mos të ndjejnë humbje. Përdorimi i kafshëve në kërkime mundëson identifikimin e koncepteve të ndryshme
apo e dizhëme që mund të shfaqim medikament ose një produkt para se të dalë në treg. Do gjithashtu, kjo na ndihmon të parëm edhe me efektet anësore apo vdekjet e njerëzit. Faleminderit. Më të mirën, pra, për në këtë debat.
Do të bëjmë përzirën e temës. Kime të bëjmë tema spontane, tema aktuale që janë të tjeshta për tu rëtuar edhe përgatitur në kohë prej 7 minuta si kurse shkoha përgatitore. Do të fëtoni një nëzënësit e shkollës Alex Buda në rastin konkret për përzirën e temës spontane për globin me stikën e Shqipë. Angazhimi tonë për në politikë dhe në përre është një justifikuar. Pra, tema është angazhimi për një në politikë për në lokale është një justifikuar. Êshtë që qërë tema? Angazhimi për një në politikë për në lokale është një justifikuar. Të kemi qërë? E shtuat, do një dashtone, do një kjo përsejtë shpra, apo? Êshtë okej. Mirë, shumë mirë, bëtë qëri që i hajtë qartë janë. Këtora mi një nga antarët e skuadrës Aristotelit për përpërzirë në qëndinë, pro së punë. Këtëm nga... Pra do të jemi përse një të mua, edhe në këtë debat të bjëtë, skuad për hanën e tjene, skuad e Alex Lutës do të mbarë kraqën në në të, edhe në debatin e lidej, do të kemi ko maksimalisht 2 minuta në rrëje, për 4 herë në total, së cina nga ju, kemi ko 7 minuta për të përgatitur. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam uan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd. Rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe tuaja dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçorit më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësin të shohosh dhe rishohosh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një rrisim në tregun mediatik shqiptar si kurrë më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane, live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po desh. Thank you.
Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rjetin tënd, rjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup të japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë për ndeshje. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rjetin tënd, rjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup të japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash. Pela shumë, e në dy një më të
Constanțină. Nga shoqëria, paragjykimet dhe korrupsione. Për shkak sepse detyrim gjithmonë do të ndikohet edhe nga fjalët që shoqëria e ngushtë na thot, edhe nga fjalët e prindërve. Gjithashtu duke qenë se jemi të rinj dhe pa shumë eksperiencë, jemi lehtësisht pre e korrupsionit dhe e kokave sipër neve që të na ndryshojnë dhe të na thonojnë mendimet tona. Gjithashtu paragjykimet e ndryshme janë një faktor që ndikojnë në mendimet e të rinjve, për shkak sepse duke u qenë se jo gjithë të rinj mund të vinë nga kryeshiteti siç vim unë dhe ti, duke parë prejardhjen e tyre, ata shpesh mund të bien prej e fjalëve të tjerëve dhe të thonë që ti nuk di, ti nuk den, për shkak se vjen nga X, vjen nga X, nuk vjen nga Y. Faleminderit. Në akord me pikpamjen tënde, por gjithashtu doja të shtoja që jo të gjithë të rinj kanë aftësinë dhe oratorinë që kanë të ditë e kundërshtën politikë që janë në moshë.
Kjo ndodh për shkak se jo të gjithë kanë aftësinë të folur, të mendojnë kritik dhe jo të gjithë mund të shprehin mendimin e tyre, njësoj ashtu siç e kanë bërë dhe të jenë ta bindin të tjerë, të bindin popullin që i dëgjon. Atëherë unë jam e mendimit se aftësia dhe rrotëria e njerëzve ka më shumë të bëjë jo vetëm me mënyrën se si flasim unë me ti në ditën e përditshme, por edhe me mënyrën se si interpretojmë mendimet tona. Ashtu siç ndodh edhe në politikë që po zhvillohet tani me njerëzit më të mëdhenj se ne, ata nuk përse po i thonë të gjithë mendimet e tyre, por kanë shkrimtarët e tyre, redaktuesit e tyre që merren me fjalimin e tyre. Por e keni parë edhe me redaktuesit që jo të gjithë politikanët janë të aftë të kryejnë një bisedë të normale, apo edhe të vazhdueshme me persona të tjerë, sepse mund të tregojnë emocional, mund të përdorin fjalëra jo të përshtatshme e shumë elemente të tjera. Pra të mendoj se edhe rinia ka të drejtën që të japë mendimin e saj, për sa po që organizohet në mënyrë të edukur, dhe puna është se unë mendoj që të gjithë njerëzit kanë të drejtën që të japin mendimin e tyre, edhe të rinjtë mund të japin mendimin e tyre, por pastaj kalojnë tek të rinjtë të tjerë të cilët janë të aftë për oratorinë e tyre. Dhe kështu mund të vazhdojë një zinxhir për ta vazhduar edhe mendimin e tyre. Ndryshe nga politikanët që kanë redaktuesit edhe shkrimtarët e tyre për të thënë fjalimet e tyre, ne të rinjtë jemi vetëm ne, po e kuptojmë shumë mirë që kanë ardhur po të vështira, ku rinia duhet respektuar sepse politikanët janë gjithmonë interesën e moshës së tyre e të armës së tyre. Në gjithashtu dhe të vazhdojshë të vazhdojshë që të kur dhe tina dhe në tia. Kjo të regon që vera e tjeve dhe një orive që në njerëzit të mëshuar dhe më provoj ka shumë e vleshme për zhvillimin sepse ata ka më shumë eksperienca, janë përballur më shumë probleme dhe dinë më shumë mënyra zgjidhje për problemet e mbushura. Të mund të shohim që në antikitet e praktoria romake ku perëndori nuk merrte përballë ligje dhe vendime, pa marrë në fillim vendime e senatit, i cili ishte i formuar nga zotrin të moshuar dhe me eksperiencë të gjatë në jetë. Sigurisht, as kush nuk mund ta kundërshtoj faktin që të moshuar kanë më shumë eksperiencë dhe mund të përdorin ato në dobi të tyre, por ta një në konkretizime të ndryshme. Por çfarë me mendimin tonë, do të kthehet edhe një herë në histori, shohim që për shembull në sultanatet turke, fëmijëve u kaloi pozicioni i tyre dhe vendimet më të mira dhe popull ka lëndozuar më shumë. Edhe sultanati turk ka qenë për periudhën 16 ose 14 vjeçar ka qenë sultani i asaj pjese. Gjithashtu edhe se ne kemi një afërshëm eksperiencë, por për organizata reale, pra 2 vitesh ose 1 vit në kampanjën në vjeçari e George Floyd. Ishtë në gjithë njëzit e vjetër të cilë dhe dole në protesta dhe thënë që jetë ashtë për të tërë. Ata kishë në mundë të gjithë sejnë se në kërpinë, se se përëtër për jetë dhe amerikanë dhe të zinë të cilë të mundesh në rezikë. Ishtë në të rejnë ata që njësë në protesta, që që pa në rëve që njëzit e vjetër ishtë në gjithë kohës duke përmëshuar, duke të zërgjën të gjithë vjetër të gjithë njëzve dhe ishtë në protestat e patë vishme, të rinjë ishtë në ata që në bas të eksperiencave të tyre, në bas të rëngjitës të tyre dhe të arritjeve që kishë në rritur në të rezimeve të ndryshme e të kuptu në situatën. Doja të shkoja që në shtu që në qonë se politika u jetë në dorë të rinjve, ata në fillim për të mësohën në mënyra se si të menaxhojnë për një popull dhe problemet e ti dhe më pas të shkarnerë në veprime dhe në zhvillimin e vëndit. Vëndi jo si fillim nuk është e ka ko për të pritur të rinjë të mësohën, për shkak se ne kemi nevojë për një veprim të drejt për drejt që të sillë një ndërkombëtim ekonomik dhe të ketë një mundësim të Shqipërisë të parë të gjithë popullit të ikë dhe të ngjitet vendi poshtë.
Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyra të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për të gjithë shqiptarët. Seria A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një rrisim në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane. Live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serisë A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hënë përdeshe. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyra të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjetoj internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për çdo. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli,
nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një rrisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane, live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tipo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rjetin tënd. Rjetin më të mirë. One. Çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia bosh kur është i figur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këto. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke e kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions League-at e kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me një rrisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane, live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rjetin tënd. Rjetin më të mirë. One. Çdo ditë më mirë.
Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këto. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane, live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem, ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam Muan. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Përjeto internetin me shpejtësinë maksimale në rrjetin tënd, rrjetin më të mirë. One, çdo ditë më mirë. Televizori e bën familjen bashk. Sigur na duket shtëpia boshkur është i fikur apo jo. Atmosfera që krijon është e jashtëzakonshme dhe më lejo të them se për televizorin tënd, zgjedhja më e mirë është Tibo. Më beso për këtë. Me Tibo, she çfarë të duash, kur të duash, si të duash. Qindra kanale shqiptare dhe të huaja, dedikuar çdo moshe, çdo preference. Pafund, filma, seriale, dokumentare, emisione, programe live të përshtatshëm për këto. Tibo e modernizon përvojën televizive me veçoritë më speciale. Tibo Flix dhe Ketchup t'i japin mundësinë të shohësh dhe rishohësh gjithçka kur të duash ti, duke kthyer sërish programin e preferuar. Të gjitha këto vijnë edhe në smartphone-in tënd me Tibo Mobile. Dhe pika ime e dobët, sporti, futbolli, nga Champions Liga te kampionati më i bukur dhe më i dashur për gjithë shqiptarët, Serie A, ekskluzivisht nga Oversport për Shqipërinë dhe Kosovën për 3 sezone. Oversport vjen me njërisi në tregun mediatik shqiptar si kur më parë, me komentin direkt nga stadiumet mitike italiane, live me emisione aty ku ndeshja luhet, si dhe intervista ekskluzive me yjet e Serie A. Kaq ishte. Tibo vjen aty ku do ti. Edhe në hën po ndeshë. Në këtë qytet, plot histori e tradita, rrjedh Osumi dhe pasioni im më i madh. Në valët e rëmbyera të kanjoneve, sfidoj veten, argëtohem,
ndjej ritmin dhe adrenalinën në çdo lëvizje. Unë dua të lundroj pa limit, prandaj unë jam One. Jeto, lundro dhe komuniko pa limit me Planet Ultra Unlimited. Për jetu... Përja e shqiptime, në shumët të zbukanë dhe pipët për së cilën e sëllat, e në cilën e në barë, dhe të përgjëndë në është të në një moment në shqirë në sugjerim për përgjëndë që do të vimë, në përgjëndë të atë që të kemë në në fasën tjera, të në shumë. Përgjëzime për të dyja fajlet, edhe një kompliment për të dyja fajlet, shumë të bukur, që arrace e bukur, po në zbukurohen që të di. Thjesht, më pak emocionja, dhe jeni më të shirë, sepse si që ta dhe një po, që nuk jemi në ju, jemi në një detaj, që është konstruktiv. Besoj kjo nuk është dhe me të në dita e për zemë dhe sot, si është do të kërë një pikë, të gatitumi që në roundin tjetër të i meni të këshilla urime dhe suksesa. Atëherë, shumë faleminderit, ishte përmesh e kresi që ishëm në debat edhe gjuam argumenta bince, dhe gjuam kundër argumenta gjithashtu bince. Këshilla ime e vetme, do më thëmë, dy sugjerime, është pjesa e pikëzimit, do më thëmë, në fund të vjetë kjo pjesa kjo cikleti që pushmojnë më shumë pikë, pushmojnë më pak, por debati në filozofi, në temin e vete ka atë që knajsia është debatuar në njërë tjetërin. Do më thëmë, ka dhe një urinë, që është kjo uria këtë se të një gjojnë, do më thëmë, e di që është rështë kjo, po dhe e se një një patuk shumë, e fokusoni të njërë tjetëri që të gjoni të ka për në kërësi që apo të tjetëri, edhe të shioni, në po se kështë më duhet të rrune, dhe të përgatit e një pasaj për pjesën që po shqipo se ka dhe në tjetër. Do të më përmua është pjesën që do në prajo shumë të pjesën, pra të që do vazhdojmë se se do ketë, harrojnë një urin, ne nuk jemi të vërtene, dhe jetë me një takë për mua, pjesën të në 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 kjerën dhe të tjera, ku kujtojë i rinë time, dhe unë dhe më duke vire shumë e bukurë të esje debatit, në një e tjetërit, për të bukurë në një e një tjetërit, dhe jo për të informasuar po për t'im personur burinu. Kështu që kjo është kështëme vetme, e një që janë opcionë nuk ishem, po harani, në shqesht, se që e një kapë e ku disa dojë për gjarë e lëtë, të është vërshënësia se dojë kështë ta e dhe dhe që u përdojnë pak më njërë për e temë në ndryshimi nga shkova Alex Buta, kishte më shumë fakte, evidenca për të, më shtetu argumenti, u përdojnë në njëra në njështë ishte dhe dhe debat ishte pak më shtje dhe jo më përdojnë në filozofis dhe etikës, dhe të se të bëjnë pa i një shkencën për më të shumë, nëse të një kundër një është shkencën dhe njështis. Kështu që ajo sot, po të është nëse në bishëm, e në shumë evidenca ose shëmbuj. Kjo është, përgjësisht, më në e kemi ka e shurë edhe në do të kontrolonjen edhe shpyrti. Shumë në në kërit. Unë të nëshe, më ka e në kjesa me më shpyrë sot, ti më ndarë në formatit, ti japim pikët. Personalit dhe një eksperienza, dhe idea në të që s'ka qenë dhe në vëdhe të tim, më ka qenë vetëm një herë. Shumë herët, nuk e bajnë të fare jëri. As tikët nuk e bajnë mund, e si në përse që shkolla e nuk e dojë, po bajnë mund për lojë, nësa shumë e në kashë. Tikët. Ok, mund të lejtë, mund të lejtë. Shkolla Aristoteli, më që më shkollë e pikë, e shkolla Aristoteli, Дочень, я не знаю, как это. Да, сегодня я не знаю, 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 я не зна
Chicago